Gjëja që më shumë ti njerëzit e humbin kohën është dëshira e tyre për të mbledhur paran, pasurim dhe angazhimi me të tjerët. Dy janë arsyet kryesore që humb jeta e njeriu. Ose hutimi mas mbledhjes paras, ma lehu akhlada. Kujton se paraja do ta bëj të përjetshëm, kujton se me para do zgjidhë gjithçka. Për këtë arsye ka probleme me namazin e sabahut, për këtë arsye ka probleme me xhuman, për këtë arsye ka probleme me haramin, për këtë arsye e mbyll nga një sy apo dy syt se si i vjen paraja dhe angazhimi me tjetrin. Pra mos marrja me veten angazhimi me tjerët. Wailul likulli humazatin lumaza. Domethënë, si më thon, zhvlerësimi të tjerëve, përulja e tjerëve, nënçmimi i tjerëve, pra mos marrja me veten. Dy janë arsyet kryesore që njerëzit e humbin jetën e tyre. Arsyeja e parë, pra paraja dhe dëshira për të pasur sa më shumë, dhe e dyta angazhimi me të tjerët dhe mos marrja me veten.